Pas një viti pa basketbol, ditën e djeshme është rikthyer sporti i lojrave me dorë në sallat sportive në mbar vendit. Ka startuar kështu zyrtarisht sezoni i ri 2020-2021 i koshkit shqiptar. Sigurisht periudha pandemike ka bërë të pamundur përgatitjen e skuadrave në nivelin maksimal pasi mungojnë lojtarët e huaj. Sfida e parë për skuadrën përfaqësuese të qytetit bregdetar, Teuta Basket, ka qenë mbrëmjen e djeshme përballë ekipit Shkodran Vllaznia. Takimi u zhvillua në pallatin e sportit Ramazan Jala. Një ndeshje me emocione e cila riktheu në fush djemtë e detit, të cilën në ndrejtimin e Milato Prej disa javësh janë stërvitur intensivisht për këtë fillim kampionati për të përfaqësuar sa më mirë. Basketbollistët Dursak pohojnë se e kanë ndier mungesën e publikut, i cili i shumëfishon energjitë, por e rëndësishme është që ky sport po i rikthehet normalitetit. Teuta Basket ka kryesuar gjatë gjithë lojës përballë mysafirëve Shkodran. Mungesa e ndeshjeve zyrtare për pothuajse një vit ka bërë që ekipi të kishte një rënje në nivel loje në pjesën e dytë, por djemtë e Teuta Basket arritën ta menaxhonin më së miri situatën dhe ta marrin fitoren. Takimi u mbyll me rezultatin 92-80 për Teuta Basket, e cila arriti fitoren e parë në takimin e parë të këtij sezoni që startoi këtë të shtunë. Për ekipin e qytetit bregdetar 20 pikë shënoi Pelise, i ndjekur nga Krisin Gorea, i cili dha skuadrës së tij 19 pikë. Ndeshja do të zhvillohen çdo 4 ditë për të gjetur ritmin dhe për të rikuperuar kohën e humbur, në mënyrë që ky sport i dashur i lojrave me dorë të kthehet normalitetit.